Un jam e bindur që të gjithë do çuditen me ty tani atje. Po. Se je dhe vogël, po je dhe shumë e ëmbël. Po e di që jam e vogël, por këtu kam ardhur ta realizoj ëndrën time. E kam ditë gjithën, kjo është programi jemi preferuar. Do të vi tani dhe do të këndoj më e vogla në konkurim, Kanita. Suksese. Të gjithat atë rindë në këmbë. Po. Do të dorëzoj te mami tani. Shpejt.